Svaku insani so kërol për panç vatja namazja. Svaku insani so uqinul për të gjallë për një gjamia. Dikon të rakol vreme të gjallë një gjamia. Të druzhinul për një gjamia për halencat. Të druzhinul për ibadetia. Të druzhinul për melekjenca. A këva insani? A safko? Shajnë së të luba të mangolë Allah subhanahu wa ta'ala. Zamishin o Allah subhanahu të mangolë të Allahu akbar. Je këtë roznakja që Allah subhanahu wa ta'ala mangolë të, së s'ketu hinana kanani gjamia. Dike? Kërgjanje korako. Je këtë rosebepja, joja që i sakë të muhlan të buqa, të terminja shaj, alan të perani seshda Allah ishte subhanahu wa ta'ala. Seshda Allah ishte subhanahu wa ta'ala. Tu kere cëllo namazi, Allahu akbar. Cëllo namazi kere. Shqitani sa po e kësesh da bukla pro këtë njallë Allah subhanahu wa ta'ala. Ato u zadovoljno, cëllo namazi kere, Allahu akbar. O dvajta në je këtë roznakja, znači su tu kërgjanje korako, a që te bio Allah subhanahu wa ta'ala mangultu. Zamisli tu. Gja, ani Meka, i rinetut. Letu primjer, me penava kana tu, të behold ke pojasno. Primjer të letu, petute. Tu, gjani Meka, hemerine tu. Posle gjam me, i kana rakave imami i Mekako. Ili Medinako, ani gjamija, pegamberiski salsan. I pinon mange, tu katarave me penav, me andi Nemačka, kera vo hudba në vopërtal. Vopërtal të nga pinjarov, fikulle filani behino kova besha në haja një omra, so gjna me, primjer. Ime primer penavë s'ko pejgamberi sa nalë të havalën gjëmaja, kedeske selam. Ime irina për e fina këtë gjatë këtë selam o sudes imami me kakuve. Tu sa ka osetina të tu, le primer o këtute. Imami me kaku ke u të ke selami. Hen penavë këtë gjatë këtë dova të ullano gjeneti. Këtë gjatë këtë dova të do të Allah bereqeta, të kena, të familja, të porodice, i tako dale, tako dale. Sa ka osetina të tu? Ka osetina të tu, Allahu Akbar, ka pominja dova beshetësar, Allahu Akbar. Ne, ka shpër samo olesa që ti në Kurani, niko averishe. Soske, mangol tut, i tu mangelo lepos të pana pokude. Allahu Akbar. Zamishe tu, te mangol tut. Je këtëro sahabja, te zhivino në aktivisët më vreme. I gushino tut, mangol tut. Vikinu të anë po kërë, do të të hati pje, amaro për në Ameriskë sallallahu alaihi wasallam. Sa ka osetina tut. Na ka gjaqen imi se një ka të kere ka bishtero një qa vene të ade dhja sa një ka bishtere. Tu të beshev Ebu Bakaria radiallahu talan. Tu të beshev Maria radiallahu talan. Tu të beshev Osmania radiallahu talan. Tu të beshev Alija radiallahu talan. Që Isus në shinu tu akava të beshev të olenë, sërë Allahu Akbar. A të ola sënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sov nikat kokoro maru në hala. Kana ola hine kokora në kërë. O bikrulla hine avrial. Bi fenolla i notu filan. Ma më këma të hapë maro kokura hajde masët të hasa zajdno. A njek qaro. Zameshin tu të beshe për nga mirija sallallahu alaihi sallam. Hem tu të beshe a njek qaro të hasa olaj maro. Sos ke mangotu të Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Allahu Akbar. Asu misina o Allah subhanahu wa ta'ala të mangotut. A o Allah subhanahu wa ta'ala këna mangotut. Sa mu vikiru le Gjebrailija alaihi sallam. Hem pinol, ja, Gjebril, me mangave filani, pinol, manglem tu. O Gjebraili a.s. Tu i hullo, a kana, të na valana kana të na kavon, efta nebesja. Ko svako nebesja, valan të hullo, hem të obavestino dhe melekjen, mangollo Allah Gjeleshano e filani, mangallo e meda, mangillo hem të me. Allahu Akbar. A penullu Muhammedi sallallahu alaihi sallam, ka në gjelota në miraq. Penullu për Muhammedi sallallahu alaihi sallam, na ne tana svako nebesa su ka vuler, su ulinjum, na hine një peda tan, perdo melekja. Ka në kavazën e gjikasa në kujam, gjikas anë ruku, gjikas anë i sejda, pokur në Allah iske subhanahu wa ta'ala. Sa u dola melekja? Te mangen tut. Soske mangot të Gjebraili. Soske mangot e Allah subhanahu wa ta'ala mangot tut. Hem sa u nebesa në kaulen.
hemo ljuba, od dva ljuba, uljolani put, hemo napovan gotat. Naka man gotu samo ko? O ko sam uzvino Allah fi la ilaha ila Allah. Jer u ljubavi ta novijate mangeo kod su akar la ilaha ila Allah, Muhammed Rasulullah. Allah te kralo me l-nundar, ja Rabbil Alamin. Molina Allah subhanahu wa ta'ala te kralo me niskan, ja Rabbil Alamin.